Përpjekjet për zhvillimin e infrastrukturës rrugore në zonën e Shkanorit duket se është një problem i lëmë bazdore. Për drejtuesit e automjeteve që kalojnë nga kjo rrugë, është qetësim shumë i madh, se duhet të përballen çdo ditë me gropa dhe rrugë të prishura. Por jo vetëm për drejtuesit e automjeteve, por edhe për banorët e Shkanorit, që për vite kanë vuajtur pikërisht mungesën e investimeve publike për zhvillimin dhe urbanizimin e kësaj zone. Një vëzhgim i televizionit Adrianet, realizuar në disa rrugë të zonës, sjell këtë realitet me të cilin përballen jo vetëm banorët e këtyre lagjeve, por edhe shumë kalimtarë që frekuentojnë këtë rrugë. Këtij aksi rrugor i mungon tërësisht infrastruktura dhe sinjalistika rrugore. Kjo sjell që shpeshherë për shkak dhe të formës që kjo rrugë ka, ku në shumë segmente të saj ka kthesa të njëpasnjëshme. Mungesa e investimit për rregullimin e saj bën që të kthehet në një burim aksidenti.